Motiv tot që ka përfshirë vendin e ka bërë akoma më të vështirë jetesën për banorët e Mazhes në Fushkruj, të strehuar në çadra pas humbjes së banesave nga tërmeti 26 nëntorit. Banorët thonë se përveç të ftohtit dhe erës së fortë, ata janë përballur edhe me mungesën e energjisë elektrike dhe ngrohjes. Shumë keq. Spatëm drita, erë e madhe, me frikë. Fëmit duke mbështjellën batanie, sa më shumë batanie, sepse ishte shumë ftohtë. Vërtet, bërëm ishte me të vërtet shumë ftohtë. Këto e kaluam duke u munduar që ta kalonim natën. Një pjesë e banorëve tregojnë se janë ende në çadra verore, ndërsa ankohen se nuk kanë pasur përkujdesje nga ana e autoriteteve. Ja është zakonisht keq. Nuk di çfarë fol. Ju shikoni vetë. Ne jemi dy pleq pensionista, a jetohet këtu pa drita, pa gjë, pa fortunë fort. I kam mbledh 20.000 lekë plasma se kam mosi për se fose këtë shiu mëna. Prej shtetit nuk ka pas. Se ne donacionat që ndërë në nartë, që nartë në tonë me rajtë. Por edhe pse qeveria u ka ofruar bonusin e qiras, banorët deklarojnë se ata nuk mund t'i braktisin shtëpit, pasi kam bagti dhe duhet të përkujdesen për to. Shumë familje që jetojnë në kushte të vështira kërkojnë të nisin vetë punimet restauruese. Por pajisja me lejen për katëse nuk është e lehtë. Nën kryetari bashkisë të Durrësit, Florian Tahiri, shpjegon se raste do të shqyrtojnë hap pas hapi për të mos krijuar probleme. Për të gjitha ndërtesat të cilat ne kemi kategorizuar që janë dëmtime të letra, pra DS1 deri në DS2, ato me një vetë deklarim pranë njësisë administrative kanë shkuar dhe kanë marrë një lloj miratimi nga ana jon për krijimin e punimeve. Janë punime përgjithësi brenda linjës 6, themi ne, dhe qytetarët mjafton që të paraqiten pranë njësisë administrative, të bëjnë një vetë deklarim dhe aty i jepet automatikisht miratimi për krijimin e këtyre punimeve. Sa i takon rikonstruktimit të gotinave të dëmtuara, deri më tani 67 kompani ndërtimi kanë aplikuar në portalin i Elbenia, nga të cilat zyra urbanistike së bashkisë ka shqyrtuar 47 prej tyre. Ndërkohë që nga data 30 dhjetor, Bashkia Durrës ka nisur shpërndarjen e bonusit të qiras për 1134 emrat e parë të listës.